unë kam qenë vetë i ri, i pasionuar dhe doja të bëja shumë gjëra dhe ndërroja dhe isha në një kontekst tjetër fare, diktatura, limitet, rreziqet e gjitha këto që i kemi sërthëm. Sot nuk janë këto, sot ka vështirësi tjera dhe unë besoj që kjo një person i cili për shembull rastin tim me që po flasim për të gjë, ka mundësi të ofrojë diçka për të tjerë në nevojë ose për një komunitet artistësh të cilët kanë pasion, kanë ëndra gjitha, por nuk realizojnë dot, është një gjë e mirë. Edhe këtu automatikisht ti futesh si thua, në petkun e një prindi që edhe pse i zhgënjyer, nuk do të thotë gjë, kupton? I dorëzuar. Mund të zhgënjemi, po duhet të vazhdojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Se sa jemi ne të vendosur për ta vazhduar këtë adventurë. Kjo 40 orë është 13 vjet në Shqipëri. Edhe unë kënaqem kur vëre që në të gjitha studiot Shqipëri filmike, televizive ke 40 orësha. Gjë që edhe kanë dalë artistë jashtëzakonisht talentuar. Kjo në fakt ishte pyetja ime e radhës, a ke marrëdhënie, a i konsideron kolegë ata që kanë dalë nga 48 orë që ruan raporte me ata, i ke takuar në projekte dhe në hapësira tjera? Gjithmonë kolegë, Flavio, gjithmonë kolegë. Gjithmonë janë çuna që i jap edhe m'japin, e kupton? Po shohim një foto të Gentit Deçkës, nëse nuk gaboj në këto momente, dhe aktorë tjerë tani më pas. Në promo duhet jetë 48 orëshit. Ka shumë personazhe, ndoshta edhe s'janë në atë spot, po që janë njerëz shumë të talentuar që po japin kontribut gjigante për televizion, në kinema, në për studio filmike ku janë, domethënë me produksione të ndryshme filmike ose televizive ose reklamash. Është një gjë e mirë, është një shkollë 48 orëshi. Po marrëdhënia me këta njerëz është speciale sepse janë të gjithë të apasionuar dhe kjo më lidh shumë fort me këta njerëz. Edhe janë shumë energjik, shumë ndërrimtar. Prandaj edhe kam kërkuar gjithmonë të ketë një shpërblim sa vjen edhe më interesant, më signifikativ, më domethënës kuptimi që i jep atyre një mundësi të blejnë një kamera për shembull që është shtrenjtë, të blejnë pajisje që të kenë komoditet, i jep një lloj komoditeti njerëzve që duan të fillojnë këtë gjë. A do të ketë një tematik të vit? Praktikisht përveç afatit apo është e lirë? Është e lirë. Unë respektoj mendimin edhe perceptimin e jetësor të këtyre njerëzve që vinë aty. Absolutisht edhe respektoj dhe e mbroj bile me fanatizëm të gjë. Por kur vjen puna te tematika, shpeshherë unë e kam tendencën të them 2-3 gjëra, domethënë që të jemi sa më kontemporan në kuptimin e realitetit në cilin ne jetojmë dhe e shoh këtë si detyrim për artistët në veçantë që neve duhet të shqetësimet të kohës në cilën ne jetojmë edhe kjo më bën që shpeshherë unë t'i jap atyre disa këshilla rreth tematikës e rreth fokusit ku duhet ne të fokusohemi si çështje. Pastaj nga pjesa tjetër, ata janë detyruar të respektojnë rregullat të cilat janë që unë i jap atyre elementet e filmit, i jap personazhet, emrat, domethënë i jap një frazë filmike, i jap një element filmik që është një prop, që për shembull mund të jetë një çakmak, mund të jetë një flet votimi e manipuluar, mund të jetë çdo gjë që ka të pasur diçka nga realiteti shqiptar. Dhe ata me këto elemente ndërtojnë atë historinë që kanë vetë në kokë.